Do ndalemi tashmë tek operacioni policor i quajtur ose i koduar Chicago, ku duket se u zhvillua për seksionin për hetimin e narkotikëve. Në fakt, tre persona janë në shërbim ose janë vendosur në pranga edhe janë në kërkim, bëhet fjalë për një 23 vjeçar, sepse edhe këto më bën përshtypje mosha, një 16 vjeçar dhe gjithashtu i shpallur një shtetas në kërkim 23 vjeç me inicialet SK. Të tre ishin bashkëpunim me njëri tjetrin, trafikonin lëngë narkotike me përqindje të lartë THC-ja dhe bëhet fjalë për një vlerë të kanabis 5 kg kanabis sativa me përqindje të lartë të THC-s me një vlerë prej 90.000 eurosh. Çfarë me sa duket pas ka ndodhur është se ka dërguar celular nga Amerika për në Shqipëri. Vlerën dhe gjitha detajet do kemi mundësi që të flasim me Bleona Metushin, gazetaren, kolegen tonë të Kronikës. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, Bleona. Dhe kemi gjithashtu edhe Bashkim Selmanin, ekspertin e sigurisë. Mirëmëngjes, Selmani, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Për ta nisur pak me Bleonën, vitë mbar edhe ju. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Si është kapur, si janë kapur këta të rinj gjatë këtij operacioni? Flori, vetëm disa muaj më parë, Prokuroria e Tiranës, dhe jo vetëm Prokuroria e Tiranës, por një operacion i cili u konsiderua nga autoritetet mbar kombëtar për goditjen e shpërndarjes së lëndëve narkotike, konstatoi edhe një formë tjetër, një rrugë tjetër të trafikut të lëndëve narkotike dhe çuditshme për Shqipërinë si një prodhues i kanabisit, ishte trafiku i saj nga Kanadaja drejt vendit tonë, që sipas hetuesve ishte një lloj një drogë e cila kishte nivelin e kimikatit i cili ndikon në sistemi nervor dhe reagimin e trupit më të fort se sa lënda narkotike e cila prodhohet në Shqipëri. Dhe kjo është arsye sepse grupet kriminale janë duke u investuar ta sjellin atë drejt Shqipërisë. Kjo përqindje lartë të THC-s. Po, përqindje lartë të THC-s, pasi në Shqipëri kjo lloj droge me këtë përqindje të lartë të THC-s nuk prodhohet ende. Në vazhdim e këtyre hetimeve, siç duket, është goditur edhe rasti i fundit i trafikut të lëndës narkotike nga Chicago drejt vendit ton. Ajo rasti konstatuar në operacionin e parë i koduar Tempulli ishte nga Kanadaja. Por e përbashkët atyre është që niveli i THC-s në këto droga është më i lartë se drogat të cilat mund sigurohen në vendin ton. Okej. Okay. Sipas hetimeve të kryera nga ana autoriteteve, të cilat ndiqen edhe në rrugë operative nga agjentët, janë identifikuar tre persona të cilët kanë qenë pritës në vendin tonë, sigurisht... Pra të tre këta persona kanë qenë pritës? Pritës. 23 vjeçarët edhe 16 vjeçarët? Po, kanë qenë pritës të pakove të cilat kanë bëritur në post. Një pako e cila në pamjen e saj të jashtme duket si një pako normale, e paketuar në disa shtresa qese të brëndshme për të evituar kontrole dhe kapjet për shkak të aromës, por edhe kontroleve që bëhen, pas ajo niset nga Chicago dhe duhet ketë kontrole të cilat kalojnë dhe në për skanera të këtyre pakove se çfarë përmbajnë. Për të evituar që të kuptohet që është lëndë narkotike. Dhe ku zbulua Bleona në Shqipëri? Në momentin që ka arritur në Shqipëri, apo ishte identifikuar diçka edhe gjatë rrugës? Hetuesit e kam pasur në ndjekje për shkak edhe të operacionit të parë, pasi nuk është i vetmi rast. Pra ka lidhje me operacionin Tempull? Jo vetëm me operacionin Tempull, në 2022-shin janë goditur tre raste, jo vetëm nga SBA dhe Kanadaja, dy raste ka qenë nga Mbretëria e Bashkuar dhe një tjetër nga Belgjika, cilat janë konstatuar në postën tonë, po, janë konstatuar në postën tonë dhe më pas ka pas dhe hetimet të tjera të cilat ushtrin të personat të cilat u identifikuan. Si ka mësionin, do më thënë si shte metoda që arrinin t'i fshiknin, sepse është pak e pazakon, nuk e kemi dëgjuar shpesh të transportin e drogës në post. Nuk e kemi dëgjuar shpesh dhe unë thashe në fillim, një vënd si Shqipëria që është një nga prodhuesit dhe të themi kryesor të lëndëve narkotike, kryesisht drogës dhe që ka një historik të trafiku të saj drejt bashkimit e Europian të importoj, le të themi, lëndë narkotike nga vëndet të tjera. Unë e thash, në vëndet originës ku ajo niset, dërgohen nga personat të cilët mund të mos kenë identitetin e tyre të vërtet, pra dërguesi nuk ka identitetin e ti të vërtet. Gjithashtu e vështirë për hetuesi që është dhe fakti se duhet bashkëpunohet me autoritetet atje për të kuptuar kush e ka dërguar. Kush e ka dërguar, sepse këtu mund kemi një emër i cili mund mos jetë real. Dhe çfarë është konstatuar tjetër nga këto hetime është që këta persona përdorin njerëz të cilët nga autoritetet janë të pastër, pra nuk janë të pritshëm që mund të presin një pako me lëndë narkotike. Po grup mosha Bleona? Grup moshat
duhet të ndajmë. Në fakt, operacioni i parë i goditur nga ana autoriteteve tona për transportin e trafikun e rëndëve narkotike nëpërmjet postës, e ka pritur një 64 vjeçare e cila ishte një ish punonjëse e postës. Ka shkuar atje për të tërhequr pakon për llogaritë një personi tjetër. Dihet nëse kishte informacion zonja ndjes, me që ndalove, me që ka qenë ish punonjëse postës, mosha 64 vjeç. Kryesisht hetimet kanë treguar që këta persona nuk kanë pasur dieni. Në rastin e dytë, i cili ka qenë nga Belgjika, kanë qenë 18 vjeçar, të cilët janë dërguar në Durrës për llogaritë një personi i cili vepronte në kryeqytet. Edhe këta persona kanë qenë në ndjekje nga ana autoriteteve dhe janë arrestuar në zonën e Plepave në ato kohë dhe nga dhe operacioni i tretë i koduar green mail nga ana e autoriteteve, prap kemi personat cilët janë në mosh të re dhe nuk kanë pasur precedent më parshëm të shpërndarjes apo të përfshirjes në aktivitet të palishëm kriminal. Pra, përdoren të rinj për çështje dënimi pak më të lehtësuar? Po, përdoren të rinj, ne edhe në operacionin e ditës së djeshme kemi 16 vjeçar i cili është arrestuar nga autoritetet dhe përdoren për shkaket e të moshës së re dhe dënimet janë më të lehta dhe mund të evitojnë një dënim më të rënd. Po këta e din, Bleona, pra edhe këta të rinj e kanë informacionin që janë duke u përfshirë? Në rastin e trafikut të lëndës narkotike nga Belgjika, 2-18 vjeçarët nuk ishin në dieni sipas pretendimeve të tyre, megjithatë, nga komunikimet që atyre njërit prej tyre i janë gjetur në telefon, ka pasur komunikime të cilat lidheshin me marrjen e pakos dhe lëndës narkotike. Qartë. Megjithatë, të rinj duket se janë më të lehtë për të përfshirë në këtë aktivitet, ashtu sikur është treguar se edhe në shpërndarjen e lëndëve narkotike në vend, kohët e fundit gjithmonë e më shumë janë duke u përdorur të rinj, duke u futur në një skem. Fillimisht duke i imponuar ta përdorin atë dhe më pas duke u përdorur që ata të shesin për të siguruar lëndën e tyre narkotike të ditës. Po, ndërkohë, këta kur në këto 5 kile, pra 5 kile cannabis sativa, janë të gjitha të fshehura në pajisje celulari, është dhe celulari brenda, pra si e kanë kuptuar, e kanë skanuar dhe nuk ka patur, është dalluar nga... Në rastin konkret, lënda narkotike e cila është sjell nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sipas hetimeve është nisur nga Chicago, ka qenë e paketuar dhe në qese. Telefonat celular kanë qenë të personave të cilët janë arrestuar dhe janë sekuestruar në vazhdën e hetimeve që janë duke u kryer. Por në rastin e Kanadas, për shembull, ajo kamuflohej në konserva peshku apo në sende të tjera të cilat dërgoheshin nga metalike, thuat, të cilat janë por jo vetëm, edhe të vështira, pasi ka pasur raste edhe të lodrave të fëmijëve, të cilët janë dërguar edhe lodra të trafikut, po, të trafikut narkotikëve me postë. Në Shqipëri është një fenomen i ri, le të themi, i konstatuar në vitin 2022 i goditur, sepse mund të ketë ekzistuar më përpara dhe i pa identifikuar nga autoritetet, por dërgimi me postë i lëndëve narkotike në vendet të tjera, nëpërmjet edhe atyre platformave të dark webit, të shitjeve të pa identifikueshme, të cilat në Shqipëri nuk janë shumë të njohura, janë të përdorura. Pra autoritetet shqiptare sigurisht është një formë e re, e cila është duke u hetuar. Të shkojmë atëherë edhe në Maqedoninë e Veriut, të pyesim edhe Selmani, me që sikurse tha dhe Bleona, në Shqipëri është një lloj metode re dërgimi i drogës nëpërmjet postës, në Maqedoni se i përhapur është ky fenomen, zoti Selmani. Është fakt se është analizuar të ta bërë qartë, krimi dhe kriminalitet gjithmonë nga një hapë për shkencës të penali, po ashtu dhe shkencave të sigurisë. Maqedonia e Veriut jo vetëm që është përballë, aktualisht që flit ju nga Shqipëria, por është fakt se ka pasur di raste, me të cilën në përmjet postës elektronik, ose postës të ne quhet si kargo, që bërë shpërndarjen e mallrave, është fakt se janë gjetur edhe pjesë të armëve të disa personave, po ashtu këto shifre që edhe ti themi kriminalët madhor që shpërdorin pozitën e të mbiturve duke ditur se shqiptimi i sanksioneve penale është mbi ulët dhe në kontinuitet që nga veprat klasike po tani edhe ato aktuale vazhdimisht po që shpërdoret pozita e të mbiturve. Përse përket këtij lloji të formës të veprave penale të mirë organizuara, ka të bëjë për së drejti dhe me dorën e institucioneve, rësirë se të kërkohet grupe njerëzish, të cilët fshehin, apo japin diskricionit e tjera për qëllimet kriminale, dhe është një nga veprat penale që është më profitabel dhe është në rritje e sipër. Por krimi dhe kriminaliteti gjithmonë ndryshon format e veprimit,
dëshimi për brenda një viti në mërqenjën e Veriut, që është akoma dhe më trishtur, se u kapën mbi 550 kg lëndë narkotike, të cilët e kishtë të bëjnë drejt për së drejti për shërbimet mjekësore, dhe ju kishtë përdor nga individ të caktuar, këtë të thotë që sa e vështirë, me që jemi këtu, se përmëndej një moment të rëndësishëm, në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në fakt, ka tashmë mund të përdoret kanabisi edhe për arsye medicinale. Sa e vështirë është bërë kjo për shumë për institucionet që të kapin trafikimin e një lëndë kanabisi, e cila nuk është për arsye medicinale? Po vetë themërsia, ti themi zyrtarizimit apo për shërbimi mjekësore humanitare, përbën një nga elementet e politikës të Maqedonisë së Veriut, e cila kur pasë gjitha shtetet për e thësaj të rektojnë lëndët narkotika, jo bëri që ta zyrtarizojt njëjten për shërbimi mjekësore, mirë po në praktikë shihet që ka kështë përdorim një zakonisht të lënda, sepse me ka që kilogram të kishë përdojët, me thëmë 550, poshtu dhe disa pikat të cilët kontrolohen nga në institucionit, si që duke të autorë... Nga kush? Po, kush mund këtë akses? A mund këtë dhe bashkëpunëtorë të cilët janë pjesë e kësaj fushë që sigurisht lejohet për të përdojë edhe kanabisi mjekësor? Pra ka bashkëpunëtorë përveç... Ne kemi bindjen edhe aspekti gjithësor edhe hetuesis, poshtu dhe rëstanave tjera, temi në drejtësi nuk ka krim pa gjurëm, dhe kushdo që bën gjurëmët, humë gjurëmët pikërish janë institucionet. Krimi dhe kriminaliteti balkanik është shumë institucional, pra si e se po tjetë individual, se grupor, privat, ti themi kështo, është vështirë dhe shumë letë mund të hetohet dhe kapër, po fatë kjecisht, to janë vetëm grincat e cilat konstatojnë si kanalet e lëndëve narkotike në Balkan janë shumë të fuqishme dhe për çdo ditë ne kemi rastet të papritur ose format që ndryshojnë në barqin e lëndëve narkotike dhe në këtë rast jam shumë i sigur se këtë janë punë institucionale të grupeve për asë se përveç përfitimeve politike këto shtetet balkanike si pjesë e përfitimit të ditë vlera shumë të lartë, poshtu dhe shpërlarin e parave, vinë nga lëndët narkotike dhe këto krimen, mësë të e përmi është konstatuar se krimen nga institucione shtetërore dhe të cilet në kontinuitet të ndodhë një dhastet e tila. Ja, mëra me pamë mërënda 24 orëve, një jafër me i kryetarit ose liderit të vëmëro, së shkapur me lëndë narkotike në ohë, dhe kjo dhe thot që her pasere kuptohet në mënirin direkte se pjestar të partive politikë ose institucionale janë individ të caktuar, por nga mërënda në strukturë janë të shumë politikë. Këto janë rrafte që dënohen, zotë Silmani, pra këto familjarit të politikanëve apo atyre cilët kanë edhe lidhje në institucione kryesore në Maqedoninë e Veriut, ka pasë, si pasë përvojës Maqedoninë e Veriut, janë dënuar, apo kapën diku për të dalë jashtë? Shumë i parashtuar dhe stak, si e se gjithmonë media dhe lajme bëhet publike për vepra penale të caktuara ose krimet e rënda, mirë po kotë në mbështetimi tek të dhëna statistikore, hetimore dhe shqiptimi masës dënimeve të autorëve të krimeve, dhe të shofim që janë shumë minimale dhe shumë simbolike dhe në këtë rast përzgjidhen individ të caktuar të cilet nuk janë autor të krimeve, mirë po që mbulojnë krimet politike, institucionale dhe individeve të caktuar, dhe janë shumë minimal. Jo vetëm të lojtë të veprave penale, që dhe mos Misioni e Veriut është lider i lëshimeve të veprave penale të randa, poshtu dhe të veprave penale ekonomike, si që ndodhi me Ikin e Gruevski, i cili mori me vete njësër, parash që të shlire nga bugjeti i shtetit, dhe poshtu të njëtet para ishën të përfituara, ju paramenoni vetëm në kohën e Gruevskit ishën Mjelkovi, poshtu tash është konstatuar se vetëm me lëndë narkotike ose përfitime ilegale mbi 2.800.000 euro në dit ka pasur përfitime ilegale të cilat përbëhin... Sa ndjes? Sa ishte edhe njërë vlera? 2.800.000 euro në tim. Parëmendoni jënë para atë të cilët nga nardhën nga krimit dhe kriminaliteti organizuar institucional dhe që përbëhën nga krimit
më të rënda. Dhe jo rastisht, Maqedonia e Veriut është një nga shtetet më të varfëra përse përket individit dhe një nga shtetet me të cilet në kontinuitet udhëcia ose partit politikë ose institucionet, persona që udhëheqin me shtetin drejt për së drejti, tani më kanë profesion krimin dhe kriminalitetin e organizuar. Po, se duhet shohim se këto që flasun është shumë e bindur, shumë argumentuese, rësia se mbi 69% në Maqedoninë e Veriut të borxhit publik është shumë i lartë dhe janë faktorët ata që parat i dalen jashtë shtetit dhe të njëjtat nuk qarkullojnë brenda institucioneve dhe me shtetit dhe kjo nënkupton që dita ditës qytetarët e saj po varfërohen. Që të pyesim pak edhe Bleonën sepse duken shumë kontradiktore vlerat. Po, zoti Selmani. Dhe po ishte dhe bashkë shkaktuar nga krimi dhe kriminaliteti institucional. Prandaj edhe vetë Bashkimi Evropian, po ashtu dhe bote e përgjithshme përbën një nga problemet bazë përsa i përket Ballkanit. Unë do të lidhesha me diskutimin para prak të kolegës, po ashtu dhe juve, pyetjet që i parashtruat, përse i përket lëndëve narkotike dhe formës apo metodave të ndryshimit, si që është Qendra Evropiane për përcjellje e drogës dhe varësive nga droga, e selit të përheshme në Lisbon, Portugali, dërgesa e kontroluar është teknika e timit, me të cilën dërgesave të dyshimta ose të paligjshme të drogave narkotike, ose substancave psikotrope, u mundësohet që të transportohen, të hinë ose të dalin në për teritorin e më tepër vendeve, me një huri dhe mbikëqyrje organeve kompetente, me qëllim që identifikohen personat e përfshirë në krijimin e veprave ilegale. Fatkeqësisht, tani veprat e reja, siç përmendët ju, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu dhe ardha edhe nga Rusia, që qeni tash në Maqedoni para 3 ditë, vu kapën drogë dhe armë me 99 gradë nga Kolumbia, Rusia, Ukraina, të cilët u gjetën në objekte të artilerike në orë dhe të tovë, dhe kjo nuk kupton që qendrat ndërkombëtare akoma nuk kanë arritur atë bashkëpunimi për të prevenuar dhe ndaluar transportin e lëndëve narkotike dhe Selmani, po ky është një sukses i Shqipërisë apo i Shteteve të Bashkuara në këtë rast? Shqipëria jo vetëm që përballet me raste të tilla dhe një nga çështjet që kanë të bëjnë me tregtin, prodhimin dhe shpërndarjen, po ashtu dhe është i tërë Ballkanit, ne nuk mundemi të themi Shqipëria. Ju dëshimni ne gjithmonë nëpër media. Jo flas në një operacion të tillë, në një operacion të tillë, është Amerika që ka njoftuar apo Shqipëria që ja ka dalë me sukses ta parandaloj? Jo, ta gjithmonë janë nga SBA-t, nga Europa dhe shpeshherë edhe ato informacione që i marrin ose veprojnë indirekt ose edhe kur i bëjmë veprimet hetimore ose procedurale i kapin apo shumë pak arrin të jenë të suksesshme dhe kjo një nga problemet bazë që bashkëpunimi ndërshtetërore me këto qendra nuk është i mirëfill për arsye se shumë pak kanë mjete dhe ekspert të caktuar të cilët e kanë interesin për të goditur drejt për së drejt krimin organizuar me lëndë narkotike. Mirë po është baza me të cilën këto vende dhe këto qeveri drejt për së drejti nga mos reagimi në kohën dhe momentin e duhur, ndimojnë krimin në formë. Po, ja ta pyesim pak Bleonën se pas që pati një reagim. Po, Flori, për në situatën ku ndodhet Shqipëria edhe me nivelin e shpërndarjes dhe përdorimit të lëndëve narkotike, ne nuk jemi më në diskutimin e një suksesit operacionit të policisë. Gja policia ka pranuar tashmë që shpërndarje dhe fenomeni shpërndarjes lëndëve narkotike kishtë arritur një nivel alarmant, jo vetëm në krye qytet, por dhe në qytetet e tjera, i tilë sa ishte bërë shqetsues edhe për institucionet arsimore. Çka do të thotë që nëse do të kishim diskutimin e një suksesi, kjo situatë nuk duhet kishtë ardhur. Tani ne jemi duke luftuar një fenomen i cili prej disa vitesh nëpërmjet statistikave ishte bërë i njohur policisë, policia nëpërmjet operacioneve edhe në teren e kishte luftuar. Ishte një metode re apo është një metode vjetër për Shqipërinë? Fakti që përdoret posta për të sjellë një lëndë narkotike, e cila ka një përqendrim më të lartë të kimikatit, i cili ndikon në reagimin e trupit të njeriu, tregon që këtu ka një treg i cili kërkon një lëndë narkotike tjetër. Okej. Çka tregon që më të fort akoma. Pra që janë mësuar me këtë të tregut këtu aktual. Është një tregues negativ, jo pozitiv, dhe sa kjo formë me post u godit
nga disa përgjime, jo vetëm, pasi unë e thash, është goditur që vitin 2022, por sa ko edhe në përgjime cilat u kryen, konstatohi që jo vetëm vinin këto lëndë narkotike këtu, por edhe gjenin rrugën drejt përdoruesve, do të thotë që zinxhiri dhe halkat të cilat duhet ta parandalonin nuk kanë funksionuar. Dhe rastet cilat janë goditur kanë ardhur si zinxhir i disa kapjeve të mëparshme dhe identifikimit të kësaj rruge. Por tregon që kjo rrugë ka pasur sukses dhe kjo flet për një dështim të autoriteteve dhe jo një sukses të tyre në vetë. Është një lloj kamuflimi, Bleona, sepse ne po flasim për 5 kg cannabis sativa. A ka raste të tjera në fakt që luhen me më shumë kilogram që nuk janë pak, edhe 90.000 euro për mendon, po që nëpërmjet postës. Që nuk flit, jo vetëm nëpërmjet postës, ndoshta operacionet e cilat nuk po ndodhin, ndërkohë që flitet për qarkullim, shpërndarje të akoma më shumë të një sasi akoma më të madhe të cannabis sativa dhe ndoshta një farë mënyre kamuflohen si raste suksesi, raste të kësaj natyre, kur nuk janë ndoshta këto më problematike, nëse kupton ku e kam. Po, e kuptoj. Pra duke të rrequr vëmendjen. Jo, nuk është sensitiv absolutisht. Pra duke të rrequr vëmendjen nëpërmjet disa operacioneve, ndërkohë që diçka në më e madhe po luhet. Rrugos po luhet. Po. Unë e kam vlerësuar pozitivisht në fakt operacionin e policisë Tempulli për të treguar se ton, si thua, dhëmbët shpërndarësve të drogës në kuptimin e goditjes së tyre. Megjithatë, unë shikoj një problem tjetër shumë të rëndësishëm në këtë operacione, pasi janë arrestuar njerëz të cilët kanë shpërndar lëndë narkotike, ne kemi parë dosje të cilat kanë qenë me vëzhgim dhe përgjime nga në autoriteteve, por ka një prerje të hetimeve në pikën ku ty duhet godasësh personat cilët e financojnë ata. Pasi nëse kemi financuesit ende në loj, shpërndarësit dhe rriti shpërndarësive do të gjendet. Për mua kjo është problem më i madh i cili duhet shihet dhe duhet goditet nga ana autoriteteve, që janë personat cilët financojnë këtë aktivitet dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike në Shqipëri. Pra burimi, jo sekseret. Sepse rrjeti gjendet nëse parat janë. Okej. Okay. Selmani, do me thënë tashmë që është legalizuar kanabisi ose përdorimi i saj për çështje shëndetësore, sigurisht që problemet nuk janë sheshuar. Vazhdon akoma që të ketë probleme. Posta mund të përdoret për kalim nga Maqedonia e Veriut në Shqipëri, se dakord nga Amerika, është Amerika që mund të bëjë një lloj ndalimi. Po nga Maqedonia e Veriut? Nëse bëhet një analizë e pasportit të mallrave, aktualisht të shihni edhe në rrjetet sociale, që bëhet publikimi ose shitja ose tregtia e mallrave të ndryshëm në këto relacione ballkanike, dhe posta është shumë aktive edhe për bartjen e mallrave dhe transportimin e tyre. Por paralelisht unë jam shumë i bindur se kjo formë aktualisht është shumë aktive dhe sidomos edhe mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë thua, është aktive? Po ashtu dhe me Kosovën. Edhe me Kosovën. Këtë për raste nuk janë asë që diskutohen, nuk ka. Matë, ju të regova përmimisht se patë pjesë të elementeve të armëve, vetëm lëndë narkotike, të cilat janë më të lehta për nga pesha dhe më lehtë për fabrikimin e tyre ose për humbjen e gjuhës, po ashtu edhe ka dhe shumë elemente të veprave penale të tjera që janë të mirë organizuara dhe vetëm atëherë kur i kapën Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur japin indikacione se këto vepra penale janë të përhapura në Ballkan, ne i themi atëherë kur më ajo është qartë, qartë, qartë. Por nëse roli dhe historiku i postave, po? Nuk është metodë t'i themi aqë e rejta që ne mendojmë se është përësirë se nëse shkote edhe nga veprat penale klasike dhe shofim që shpesher helmimit që janë bërë ndaj politikanëve ndryshmë dhe hezve ndryshmë është bërë në përmjet postës. Në përmjet postës, por forma tani që aktualisht është shumë pak e kontroluar nga institucione shtetërore dhe është e siguruar privatësia, sepse cila është ajo? Postat që personave është ndaluar të hapet dhe të preket, për arsye se është diskrecion i garantuar dhe liritet të drejtave të njeriut përse i përket të privatësisë, dhe pikërisht krimi organizuar e ka detektuar mirë dhe është profitabël. Dhe e ka shfrytzuar, po. Po forma dhe realizimi i tyre që bëhet në heshtje nga institucionet, kjo është shqetësimi jo, për arsye se do të shohim
nëse shqitohet sankcionit penale, ndë këtire veprave penale, janë minimale apo as pak të... Qartë, të falenderojmë. Faleminderit. Statistikor, sepse është rëndësishme pa veprash penale këtë shtetit, por është rëndësishme sa shteti i sankcionon të njëjtat, sepse... Ajo, pra, ajo mbetet për të parë në gjithë këtë situatë, pra shtetit i mbetet për ta kontroluar edhe të ketë bashkëpunime me shtetet e tjera si në këtë rast me shtetet bashkuara të Amerikës. Faleminderit shumë Selmani që ishe me ne në mëngjes, Leona faleminderit shumë që ishe me ne në mëngjes edhe ditë të mbarë të punës.